Në qarqet Shkodër, Lezhë dhe Kukës, procesi numërimit të votave po zhvillohet me ritme më të shpejta dhe në situatë më të qetë se në zgjedhjet parlamentare të vitit 2013. Kandidatët për deputet të Partisë Demokratike dhe të Partisë Socialiste në qarkun e Shkodrës pranojnë se si në procesin e votimit ashtu edhe në atë të numërimit po arrijnë standardet e kërkuara. Njofton korrespondenti ynë Pëllum Sura. Të parë që përfunduan sot procesin e numërimit të votave në qarkun Shkodër, Lezhë dhe Kukës, ishin KZAZ-t e bashkisë së Pukës dhe asaj të Fusharsit. Rreth orës 10 të paradites, pas një procesi numërimi që zgjati gjatë gjithë natës dhe paradites së sotme, socialistët arritën të fitojnë në këto bashki duke përmbysur rezultatin e 4 viteve më parë. Ndërkohë në KZAZ nr. 2 në Shkodër, procesi numërimit të votave nisi me vonesë vetëm pas orës 12, kjo për shkak të mosparaqitjes së numëruesve nga ana e forcave politike. Ndryshe nga zgjedhjet e mëparshme parlamentare të vitit 2013, procesi numërimit të votave në qarqet Shkodër, Lezhë dhe Kukës po zhvillohet në një situatë më të qetë dhe me ritme më të shpejta. Forcat e policisë po kontrollojnë me rrepsi perimetrin e qendrave të numërimit të votave, duke mos lejuar hyrjen brenda tyre të personave të paautorizuar apo militantëve të forcave politike, të cilët në zgjedhjet e mëparshme krijuan mjaft tensione gjatë procesit të numërimit. Kandidati i Partisë Demokratike për qarkun e Shkodrës, Lorenz Luka, vlerëson se janë përmbushur standarde si në procesin e votimit, ashtu dhe në atë të numërimit të votave, ndërsa shton se humja e Partisë Demokratike në bashkitë Pukë dhe Fusharës kërkon tashmë një analist të thelluar. Procesi i numërimit tashmë është procesi përfundimtar i cili ka të bëjë me një përgjegjësi direkte përsëri të strukturat e Partisë Demokratike dhe strukturat tjera të subjekteve politike, të cilat kanë përgjegjësinë e leximit të votës pa e deformuar atë. Unë do thoya që deri më tashti është një proces i qetë. Është një proces i përgjegjshëm. Jemi në ullë përpara edhe një rezultatit të habitshëm, surprizues në bashkinë e Fusharsit, në bashkinë e Pukës, sepse ne e kemi shkelur zonën, kemi kontaktuar me njerëzit. Edhe për kandidatën e Partisë Socialiste për qarkun e Shkodrës, Senida Mesin, procesi po zhvillohet normalisht, ndërkohë që vlerëson rezultatin e arritur në Pukë dhe në Fusharës nga ana e Partisë Socialiste. Jemi këtu te KZAZ Treshi, duke numruar që nga ora 2 mëngjesi deri tani pa ndërprerje as edhe një sekond procesin e numërimit. Deri tani janë numruar 36-37 kuti në 47. Vjen normalisht procesi i numërimit, besojmë që për 2-3 orë do të përfundojnë komplet si proces. Procesi ka ecur normalisht, pas një kontestim dhe me gjitha standardet e mundshme. Na ishte premtuar nga ekipi i Pukës dhe Fusharësit, bashkë edhe me kandidatin e Partisë Socialiste, që do jetë një surprizë dhe faktikisht ashtu ndodhi, ishte një surprizë, përgëzoi kolektemi të Pukës dhe Fusharësit për arritje spektakolare. Në pjesën më të madhe të KZAZ-ve të Kukësit, Shkodrës dhe Lezhës, procesi i numërimit të votave po vazhgohet edhe nga vëzhgues të OSBE Odirit. Ndërkohë, nga numërimi i votave deri në orën 16, Partia Demokratike ka ruajtur rezultatin e 2013-s vetëm në qarkun e Kukësit, për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllum Sulo.